Valmir Kurti, një trener i njohur në futbollin shqiptar, ka qenë pjesë e stafit të drejtuese të klubit futbolli Shiroka. Surprizë kjo për kolegët tuaj, për komunitetin, sepse keni qenë pjesë e disa skuadrave të tjera. Pse zgjodhët Shirokën për të bërë pjesë e këtij stafi? Së drejti, unë jam pjesë e futbollit moshave të qytetit Shkodrës, në rreth 15 vjetë që jam, dhe drejtoj Akademinë e Futbollit Dhe Dorë. Po ju përgjigjem me gjithë me kënaqësi ftesës miku të Magjani për të ndihmuar në këtë fazë të krijimit të skuadrës së futbollit Shiroka, me kontributin të modest në stafin teknik të ekipit, bashkë me profesor Fatmir Magjanin. Si duket shansa e parë shërbitore, duke parë edhe përbërjen e skuadrës, premton kjo skuadër se do të ecë me ato objektivat që kanë vënë vetes? Objektivi, si pësos presidentit dhe stafi drejtues, është që të dalin në kategorinë e dytë. Këtu ka pjesë djemë të i Shkodran, që mbaqë qefi kur shofë sepse Shkodra, pëse mas të ketë dhe Shkodra 2-3 ekipe si ka kërë qyteti, ku është e mushën kampionatit shqiptar me ekipet kërë qytetit. Dhe për komunitetin e sportit Shkodrës, është një gjamë një që të kejojnë ekipet të reja të lujnë këto djemë, ku Vllaznia e Shkodrës është gjithmonë kontribusi më i madh në futbollin shqiptar. Çfarë do thotë profesor për ju krijimi i këtij ekipi, sipas jush është një mes për Shkodrën, për qytetin? Është, un them që është një mes e madhe për ekipet e moshave në Shkodër, për djemtë të ri të Shkodrës, sepse nuk mund të gjejnë hapësinë atë ekipi Vllaznia, pa Adina, sepse është ekip superior dhe të aktivizohen ekipet e qytetit të Shkodrës, të japin një kontribut për të ngritur edhe një ekip tjetër konkurues në elitën e futbollit shqiptar. Presidenti Ergi Axhani, por edhe trajneri, pra kryetrajneri i kësaj skuadre Fatmir Axhani, janë shpër optimist sepse jo shumë larg mund të kemi dhe presim të kemi një derbi Vllaznia e Shiroka në Super League. Mendoni se mund të jetë largët kjo ditë apo mund të jetë edhe më afër? Ky do t'ja lajm kohë zgjatësi sepse futbolli është një sport popullor, sporti më i bukur në botë. Po çdo dëshirë është e madhe se të ketë nëse mos nesër një derbi Vllaznia Shiroka, por t'ja lajm kohës, por thamë që t'i japim një kontribut sa më të madh për rritjen e cilësore të futbollit të Shkodrës. Por për të shkuar deri atje duhet të kaluar objektivi i parë në kategorinë e dytë. E shikon të mundshme? Normalisht hapat gjithmonë në futboll dhe në çdo fazë të jetës janë një nga një. Unë thamë t'i marrim shkollët me modestinë rrallë, por të shohim të kalojmë në kategorinë e dytë, mos andaj pretendojmë për më sipër.